Me ardhjen e krye të Bashkisë së Kolonjës të aktorit të humorit Erion Isai, ai menjëherë mori një vendim për të shtuar një taksë për qytetarët. Isai vendosi se çdo familje e Kolonjës në fshat dhe qytet duhet të paguajë 400 lekë për turizmin. Por kjo taksë është kundërshtuar nga familjet si në zonat rurale ashtu edhe në qytet, pasi për ta është një rëndim në ekonominë familjare të tyre. Po i paguajmë se na ka zënë halli, oj po si pagove. Për pensionin e sot i paguaj ato. Ti paguaj një taksë kot. Sa ajo është taksë kot për mua. Taksën t'ja verë aty që ka fitime, jo mua si qytetar, se unë s'kam asnjë fitim. Sipas qytetarëve të Kolonjës, rritja e her pas hershme e taksave është jo vetëm e papranueshme, por absurde. Taksat janë rritur. Mirë, janë rritur, do zot do rriten. Janë rritur, do në, ne kemi paguar në 8 në fillim, u bën 12, u bën 24, u bën 32-38, sa janë tani edhe. Ata thonë se taksën e turizmit e paguajnë, por turizëm nuk shohin. Është problemi se edhe fifja turistëve nuk ka qenë atë parametrat e duhur. Edhe atje ku ka shkuar turistët, s'para kanë gjetur ambientet e përshtatshme për të sjellë të tjerë. Po përse ta bëj taksën në stari unë, kur s'ka turizëm fare? Të tjerët e quajnë taksë për qefin e kryetarit të bashkisë. Për drekat, darkat në kryetarit bashkisë. Sipas vendimit e Erion Isait, çdo familje në Kolonjë duhet të paguajë 1500 lekë taksë pastrimi, 1300 lekë për ndriçim publik, taksën e turizmit me vlerë 400 lekë, por edhe taksë për truallin, tokën bujqësore, për kullotat sipas numrit të krerëve të bagtive dhe taksën për drurët e zjarrit.